Një aktivitet simbolik për të kujtuar të gjithë personat e pagjetur e ka shënuar sot organizata e Kryqit të Kuq në Gjakov. Balona të bardhë u lëshuan në hapësirë, një simbol i shpresës dhe kujtimit për ata që ende nuk janë gjetur në kuadër të shënimit të ditës kombëtare të personave të pagjetur. Sekretarja e Kryqit të Kuq në Gjakov, Flanza Bakialama, tha se aktivitetet të tilla në shërbim të komunitetit na motivojnë që të punojmë edhe më shumë. Unë edhe kam thënë edhe them prap që Kryqi Kuq ka punë shumë, ka programe shumë, po punën që bëjmë me dashnin më të madhe janë realizimi i projekteve me familjarë të pagjetur, me familjarë të personave të pagjetur, e cak i veçantë janë gratë kryefamiljare. Këto janë një motiv për punë për ne, se këto çfarë dashnie na dhurojnë neve, pavarësisht prej dhimbjeve që kanë, me ne janë shumë të dashtuna, shumë të afërta, edhe këto na motivojnë që na të punojmë dhe të vazhdojmë punën tonë. Ndërsa Migena Arllati vuri theksin të afërsia se si gjithmonë anëtarët e Kryqit të Kuq janë solidarizuar me dhimbjen e familjarëve të personave të pagjetur. Sigurisht se familjarët janë ata që kanë më të vështirë, por Kryqi i Kuq i Kosovës, dega në Gjakov, gjithmonë i kanë ndetur pranë çështjes së ndarjes së dhimbjes së përbashkët. Nuk ka pasur fshat, sikurse dhe nuk ka pasur lagje pëllëm të Gjakovës që nuk ka qenë e prekur nga dora vrasëse e ushtarëve dhe paramilitarëve serb, prandaj këtu kudo ku ta hedhësh vështrimin do të gjesh familje të cilat ende vuajnë dhe ende kërkojnë. Kjo ende vuajnë do të jetë e përjetshme derisa ne të jemi ata që i përkujtojmë ditët e trishta të pranverës dhe verës së 99-ës. Institucionet asnjëherë nuk duhet të ndalojnë të zgjidhin çështjen e personave të pagjetur, tha ndër të tjera kryesuesja e Kuvendit Komunal në Gjakov, Arbnesha Kuqi. Fakti që jemi mbledh me kujtu ditën ndërkombëtare të pagjetur nuk do të thotë që do të rreshtim ose do të ndalojmë çdo ditë deri në emrin e fundit me kërku drejtësi, dhe secili emën i njerëzve tonë që janë të pagjetur është thellë i ngulitën në ndërgjegjen tonë. Familjeve të personave të pagjetur gjithmonë duhet qëndruar afër, sepse ashtu u lehtësohet dhimbja atyre, tha Luljeta Sharani. Për këtë iniciativë zonja Flanza Bakialama, e cila nuk heziton asnjëherë të na lë anash, gjithnjë e kemi mbështetjen dhe përkrahjen e saj. Me gjithë dhembjen që e kemi, si që të ceki, mundohemi mos t'ju rrijim edhe në pak ca më të gëzueshme, ani pse dhembja është shumë e madhe, mirë po për mos me qenë këta larg nesh, të na përkrahin, të na mbështetin, na mundohemi sa më shumë të jemi edhe në afër Flanzës. Falenderojmë Kryqin e Kuq ndërkombëtar, dega në Gjakov, dhe falenderoj shumë Flanza Bakialama me gjithë stafin e mrekullueshëm që ka, që gjithnjë na merr me projekte të ndryshme, na fton, na bashkon, na lë së bashku, pak a shumë në momentet e në ato qaste kur jemi së bashku, na kalojmë më mirë dhe mundohem pak a shumë me zbutë dhembjen. Mirë po dhembja është e pashuar. Kjo ditë ndërkombëtare 27 prilli ka plagë të mëdha. Urojmë që sa më shpejt të zbardhet fati i të pagjeturve dhe urojmë, siç kërkojmë drejtësi, se i vetmi ngushëllim për ne familjarët është drejtësia. Përmes aktiviteteve të tilla, Kryqi i Kuq ka kërkuar që shoqëria të mos harrojë asnjëherë që çështja e personave të pagjetur duhet të gjejë zgjidhje institucionale. Nuk guxon të lihet e vetmuar. Ta mbështesim njëri tjetrin.